E bujshme, Donaldi dhe Bora Zemani ironizojnë Eglën. Eglja dhe Romeo u përfshin gjatë javës së Prime-it në një debat me tonet të larta, pasi shpesh herë Eglja drejtoi banorit me emrat e vëllezërve të këtij banori, Donald dhe Mario. Eglja u justifikua se ka punuar me të dy djemt dhe i ngatëron shpesh, ndërsa vetë Romeo i quajti mungesë respekti këtë ngatresë të saj nëse është e tillë. Nisur nga ky debat, Donaldi, Serralher dhe Bora kanë ironizuar situatën përmes një video të publikuar në rrjetin zyrtar në Insta Story. Romeo, Mario, ti si e ke emrin? Pyet Bora me ironi dhe Donaldi, duke parë televizorin me shumë gjasa Big Brother VIP 3, përgjigjet: "Quhem Berti." Gjithashtu Donaldi ka publikuar dhe një video të Romeos ku shkruan: "Ore, si e ka emrin ky?"